Së pari dua të përshëndes vendimin e gjykatës kushtetuese, vendimin pra të gjitha ata gjyqtarë të gjykatës që kanë marrë këtë vendim. Dhe mbi të gjitha edhe kryesuesin e trupit gjykues të gjykatës së apelit Shkodër, zotin Aleks Nikolli, i cili ka kërkuar, pra ai ka këmbgulur që të shkoj kjo kërkesë në gjykatën kushtetuese për shfuqizimin e tokëfjalëshit, pra një pjesë të nenit 262 të kodit penal, i cili parashikon pra denim, pra është një vepër penale kundër vajtje, për ata persona që marrin pjesë në tubime, manifestime dhe protesta, pa njoftuar më përpara organet. Saktësisht është pa marrë më parë leje nga organi kompetent sipas dispozitave të veçanta. Kjo është pjesa që është shfuqizuar nga ana e gjykatës kushtetuese. Unë mendoj që këta gjyqtarë, por edhe gjyqtarët e apelit, që kanë bërë këtë kërkesë në një kohë kur pra kanë bërë një kërkesë për protesta që po bëheshin për kundër qeverisë, në një kohë kur këto gjyqtarë po sulmuheshin shumë nga qeveria si të korruptuar, jo profesionist, duhet të largohen, të vinë gjyqtarë të tjerë etj. Ishte jashtëzakonisht e guximshme, mund të them unë, që ka që kanë çuar këtë çështje në gjykatën kushtetuese. E ka çuar, por e vërtetë është që të tre gjyqtarët, kryesisht kryesuesi, është karkuar më pas nga vettingu, nuk e di nëse kjo ka qenë një arsye apo jo, nuk mund ta them unë. Është karkuar pas kësaj nga vettingu. Fakti është ky, pastaj sigurisht që arsyet, motivet e tjera nuk mund t'i dim. Kjo kërkesë është bërë në vitin 2018, në nëntor të vitit 2018 është bërë kërkesa gjykatës kushtetuese, pavarësisht se ka është shqyrtuar vetëm ditët e fundit. Në lidhje me pyetjen tuaj, pra, me pasojat juridike që do të sjellë ky vendim. Së pari duhet të sqarojmë. Sa e rëndësishme është në këtë moment? Po, është një nga vendimet më të rëndësishme